Po, për dikën, dikën, po, ka është shumë e nalt për punën që e bën. Nuk është mjaftuar shumë ato pedin krejt. Unë mendoj që jo. Pse? Se poga janë shumë të mira. Sa për këtë pogave, nuk janë asë një profesion, nuk e kohë poga që duhet me i pasë një. Për penzionera, më më stilasëm, e një cinera, a i tash këtë të mush-mushën, edhe borna nuk e dole. Kjo është katastrofë për këtë shtetë. Çfarë gjendje ka? Jenë kesë, po, kështu është gjendja fatë. Po, nuk është mjaftushëm, ata pëtin krejtë. Hisë është mjaftushëm. Po, ka pësu, ma të dëtë në rëndë, ku më mërë mene që janë. Si janë po, ka të mira, po vesë amë në ndjetu hajtë. Unë e që të gjefës që e kam qëtash, e kom vronë vend punës, edhe kur ju më shkote mjeko, nuk ka pos nevoj më kejtë, më mbyllë, se kjo u qenë, krejt, mishë. Edhe për atë arsye, ta vesh po bojmë praktikë në emergjensë. Kur ju më shkunin këtë të ambulon të plastike, më kanë thonë që nuk ka pos nevoj më mbyllë, heq më kejtë, o duf qashtë të vesh me prej. Të onin edhe me prej mishë, me hje krejt dhe një shëru, që një muj e gjysë jem të ngoma si ti kishti. Po, për dikën, dikën, po, ka është shumë e nalt për punën që e bën. Por dikën, dikën, është tepër e vogël për punën që e kryjë, ta mund që e kryjë punë.